Në moshën 76 vjeçare ndoroi jetë veterani i arsimit Refik Limani. Ai lindi në vitin 1936 në fshatin Zhubrin të Kosovës. Shkollën 8 vjeçare e kreu në Sërbisë, ndërsa në vitin shkollor 1953-54 regjistrohet në shkollën normale të Shkupit, të cilën e përfundoi në vitin 1957. Edhe përkundër gjendjes së vështirë socio-ekonomike, ai më vonë do të kryej edhe shkollën e lartë pedagogjike. Me suksesin që tregoi në shkollim, ai përmbushi një obligim ndaj prindërve dhe vëllezërve të tij, të cilët i u gëzuan tema se këtij suksesi që mbi të gjitha do të përmirësonte sadopak gjendjen e rënd ekonomike që kishte kapluar shumicën e familjeve shqiptare. Ai është quar edhe në organizimin e aktiviteteve kulturore. Për shkak të veprimtarisë së vëllait të tij dhe ngritjes së zërit të arsyes kundër padrejtësive ndaj popullatës shqiptare, sidomos në fushën e arsimit, ai përjetoi dhe tortura policore të asaj kohe. Nuk u nënshtrua asnjëherë përpara autoriteteve të pushtetit, por përkundrazi, dëshmoi atyre në mënyrën më bindëse se parulla "duam shkollë në gjuhën amtare" nuk është armiqësore, por një e drejtë e patjetërsueshme, e garantuar me të gjithë ligjet e kohës. Por kushtimi i tij shërbeu si model për arsimtarët e rinj që patën fatin të punojnë me të në procesin edukativ arsimor. Varimi i mësuesit Refik Limani u bë gjë në varrezat e fshatit Zhubrin.